Jam shumë i lumtur që keni ardhur këtu në zyrën time. Ky mandati im historik është më së pari për ju. Faleminderit, faleminderit. Sa po mora vesh që secili prej jush donte tikte jashtë Shqipërisë, vendosa t'ju takoj vetë edhe t'ja undroj mendjen. Qeshni, po. Unë do t'ja undroj mendjen. Jam miqithançëm. E dini ju që unë jam skenarist futurist ke Simpsonat? Oh, te cili episod? Sateliti shqiptar. Me që fole. Se do me i nga Shqipëria? Je pa pun? Po, jam pa pun. Shko pra puno. Pun ka. Po s'ka provizionist. Vërtet, skandal. Dembele. S'jam dembele, jo, se unë dua shumë të punoj. Kam punuar që kur kam qenë studente në një parfumerist i Shqitëse. Shumë mirë. Punë është. Apo e leti, se t'vite turp të. Jo, jo, nuk më vinte turp, po pronarim kërkoj që... Qa? Më kërkoj pra që... Qa pra? Po më kërkoj pra që... Qa më kërkoj? Po nese, nese, se nuk e kam shumë problem këtë pjesën. Kam punuar 3 vite, shkova për të marrë kredi për të paguajtur shkollën, nuk më kishte paguajtur asë një ditë siguracionet. Mu dojsh dhe masteri. Gjo... Këto janë raste sporadike, gjithësësi. Po qëfar raste sporadike, aman? Të vjen qamili nga këllëtsyra dhe ta lyp. Më dojsh dhe puna, më dojsh edhe masteri, edhe shteti nuk bërë asgjë për këtë. Po ti mërdjall, qa zanati ke, ku do t'ikësh? Unë jam berberin e du me hik në Londër. Po pëse më dha, s'ke pun këtu. Se du me hik në Londër je? Shko Allah në Afganistan, sa më shumë lesh, aq më shumë pun do kesh. Ja dhe një arsye më shumë, zëti kreministrë me u largu se ta në mbulizojnë, talen me mu, dhe në pun leshi, pun leshi. E që të them unë? Hajde më ruj mu, ndroshmenje. Ostajti mregulli e mpuni e zanotin e ke, mregulli. Po jo mërë sham mregullu në asistentin si e mora, ma hapi berberanën për ballen e si që ka mund ta njërësit Londër, a i ka në këta timet, i ka në më ka mytë këtë me zjo, pa me nuk shtyhet ma mërë, zëti kreministrë. Më keqë, nga berberë së në të liqë e ke për të bo. Pa ishalla, ishalla. Pas taj pëse do me ikë me se zbonë Londër? Pa, jam kuksian, më jam nga kuksi, për nej. A dhe? Po, këtë mërë me pas në CV, këshu, se me si jam nga kuksi e kam vest, këshu, që të bëj për ikin Londër? Po, di mërë bjallë, që zanat i ke? Polin nës. Unë jam doktor. Po edhe ti do t'ikëshe? Po. Po pëse më vla, a jem pun? Heu. Po? A ke titull shkencor? Po. A jep mësim në universitet? Po. Po qa ke jepre? Kam një të betë madhe. Aje? Nuk vjedh dot. Po kusht ta me vjedh mërë burë? E, po unë jam i dershëm. Unë nuk jetoj dot në këtë vënd. Unë nuk mundem, nuk kam asë një loj mundësie. Tu jetojt për bugurin se i kena rrëllu që të gjitha. Gjeni një shqide juve si kreminisët. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.